Falëndërimi për këtë vetëm Allahu të madhuruar, paqja Allahu dhe bekimet e ti qofshin i profetin ton, Muhammedin a.s. Ndryshimi midis optimizmit dhe pesimizmit. Optimizmi është gjendja e besimtarit dhe tipar i ti. Të ati besimtari i cili e adhuron Allahun të vetëm. Ndërsa pesimizmi dhe ndjellja e së keqes është gjendja e jo besimtarit dhe hipokritit, tipar i të dyve. Optimizmi është fjala e mirë për çdo gjë që ndodh. Ndjellja e së keqes është pesimizmi me diçka që shikohet, dëgjohet, ose është e njohur, apo në lidhje me ndonjë vend ose kohë. Optimizmi gjykohet si i pëlqyeshëm, ndërsa ndjellja e së keqes është prej idhujtarisë së vogël dhe mund të arrijë në idhujtari të madhe, në mosbesim. Optimizmi është mendimi mirë për Allahun e madhëruar. Ndjellja e së keqes është mendimi keq për Allahun e madhëruar. Optimizmi është shkak që të jesh i lumtur dhe i qetë në zemër, dhe ndjellja e së keqes, pesimizmi, është shkak për ankthe dhe ngushtim të kraharorit. Prandaj, o besimtar, patjetër duhet të jesh optimist dhe jo pesimist.